Kur vendi është i përmbytur, e mira familje shqiptare sot po i kalojnë natën në përtenda. Mafia dhe pastrimi parave nuk sjell vende pune, nuk prodhon mirëqenie dhe nuk ofron investime reale dhe të besueshme për ekonominë dhe qytetarët. Mafia dhe lavatriçja e pastrimit parave të pista prodhon vetëm shkatrim, prodhon mjerim për çdo familje që jeton me punë të ndershme. Të dashur qytetar, këto 8 vitet e Tiranës në pushtet na kanë mësuar një gjë, se kjo qeveri nuk kujdeset për qytetarët, kujdeset vetëm për veten e saj e për pasurimin e saj. Vëmendja dhe synimi i kësaj qeverie dhe i këtij kryeministri nuk është barazia para ligjit, nuk është konkurenca, por është korrupsioni, është monopoli, është mbështetja e miqve klientëve të tij, nuk janë prioritet qytetarët shqiptar. Përpjekja patetike nga Tauland Balla nuk do të funksionojë. Kjo është ajo që ato bëjnë e kjo është ajo që din të bëjnë më mirë. Ata dështojnë, ata korruptojnë, ata marrin paratë e qytetarëve shqiptarë i fusin xhepat e tyre. Ne do ta ndryshojmë këtë. Në 25 prill, historia e një qeverie që punon për 20% e mafias dhe të korrupsionit do të marrë fund. Është koha për ndryshim dhe Partia Demokratike do ta sjellë këtë ndryshim. Ne do ta shpëtojmë vendin nga mafia që e ka kapur këto 8 vite, nga Edi Rama, nga kukulla e tij në Bashkinë e Tiranës e nga miqtë e tyre. Ne do ndërtojmë një qeveri që kujdeset për njerëzit e që punon për njerëzit. Shqipëria do të shohë ditë më të mira.